Jemi tashmë në hapësirën Pink Report, një hapësirë që na shliron në fakt nga momentet e tjera, duam të mësojmë më tepër për personazhet e njohur dhe këtë sigurisht që na mundson kolegja jon Giulia Caravella, e cila është në këtë moment këtu dhe do të na zbulojë se çfarë ka përgatitur për sot. Përshëndetje Giulia. Përshëndetje Neida. Jemi tashmë në këtë sezon tjetër, përsëri bashk. Nisëm sezonin e ri, inshallah sa më mbar. Po, shpresojmë që të gjithë ashtu të na shkojnë mirë. Besoj që dhe ato gjëra që je duke përgatitur, punët e tua janë gjithë projekte, gjithë të reja, po jo, që ne do të zbulojmë javë pas jave pak nga pak. Çfarë personazhi ke sot të herë? Për këtë javë kemi këngëtaren Samantha Caravella, një emër i dëgjuar në muzikën shqiptare. Vetëm para pak kohësh ajo u bë fituese një prej kompeticioneve të rëndësishme në Shqipëri, siç ishte Top Festi, edicioni 10 i tij. Por në fakt Samantha ka ardhur këtë radhë duke na zbuluar dhe prapa skenët e klipit saj më të fundit, një klip veror, klipi pafundësi, ku shpjegon edhe pjesët koreografike, pasi e shohim pak si balerin, jo vetëm si këngëtare në këtë klip të ri, por projektet e saj më të reja muzikore, na tregoi diçka rreth pushimeve, ku i kishte kaluar, duke qenë se i lan pas ato edhe pse jo ti rikujtojmë her pas here. Po. Megjithatë, nuk dua që të themi më tepër, sepse Samantha ka folur vetë për mikrofonin tonë këtu në Pink Report, kështu që të dëgjojmë dhe të shohim me vëmendje se si do ta vijojë gjithë këtë sezon që sapo e ka nisur me këtë klip të ri, ndjekim bashkë. Miqtë të Rezedjedi dhe të rubrikës së përjashme të këtij emisioni Pink Report, jemi rikthyer edhe këtë sezon me surpriza të reja, padyshim. Këtë herë kemi të ftuar për të çelur sezonin tonë të ri, një mike të emisionit, një mike të Rezedjedi dhe të rubrikës Pink Report. Kemi këngëtaren Samantha Caravella, e cila vetëm para pak kohësh ka publikuar klipin e saj më të ri, ka fituar një kompeticion të rëndësishëm ashtu siç ishte dhe festivali muzikës le Top 50, po për të na treguar dhe rrëfyer më shumë rreth çfarë ka bërë Samantha këto kohë në këtë periudhë, dhe kemi vetë këngëtaren këtu, të cilën e falenderoj që ka pranuar të jetë sot në emisionin tonë. Përshëndetje Samantha. Përshëndetje, gjithmonë shumë kënaqësi. Aq më tepër të jesh pjesë e këtij emisioni. Do jem mike gjithmonë. Faleminderit. Atëherë, kthehemi te kjo pjesa e pushimeve, ato mbaruan tashmë, rikthehemi rutinës, por si kanë qenë këto ditë pushimi për ty? Ku ke qenë, ku ke udhëtuar? Ja, këto pjesa nuk dua ta mendoj që kanë mbaruar, se janë më të preferuarat. Okej, unë kam punuar dhe kam pushuar. Do të thënë, kam gjetur mundësinë të alternoj të dyja bashkë dhe jam munduar që të mos largohem shumë nga Shqipëria. Kam shkuar në jug të Shqipërisë për arsye edhe që të jem më afër edhe me vendin, me koncertet, me gjithçka, për mos të humbur asnjë. Pushova disa ditë në jug, pra me familjen time, sigurisht edhe me shoqërinë. Një javë ishte mundësia vetme që mund të arrija të pushoja, por që lëviza në shumë vendet jugu, Ndaman, Dërmin, Himar. Gjithsesi kalova shumë mirë dhe kisha nevojë shumë për qetësi. Pasi ky vit nisi shumë me impenjime për mua dhe shumë i vrullshëm, ndaj dhe mezi prisja që të kaloja të ditë pushimi, por e thash që nuk mendoj se kanë mbaruar, sepse kam në plan që t'ja kushtoj një javë vetes ndonjë pushim jashtë Shqipërisë, në një Europë. Nuk është e thënë absolutisht që duhet të jetë plazh, por pak udhëtim në një vend të Evropës do ishte perfekta në këtë kohë. Përpara se të përfundonte ky sezoni, domethënë ku këngëtarët më shumë i dedikohen live-it edhe i dedikohen koncerteve gjatë verës, ju kemi publikuar një klip veror, një klip ku shfaqeni sensuale, shfaqeni ndryshe. Samantha e rritur ashtu siç prende mediat këto kohë, klipin pafundësi. Ç'mund na thoni për këtë klip, për bashkëpunimin, vendi xhirimit, nuk e di gjithçka që përmban ai?
Okej, ishte një këngë fakt që nisi edhe përpara këngës së Top Festit, një projekt që ne e kishim lënë në mes. Kishte ngelur nga ajo këngë vetëm ai motivi i refrenit që ishte mbrapsh dhe ngeli pezull sepse në fakt realisht nuk e dinim se si mund të vazhdonte më ajo këngë, po thjesht që refreni tingëllonte shumë bukur. Direkt mbas Top Festit normalisht i përkushtova këngës, është një bashkëpunim mes Alandit, i cili është kompozitori i këngës, dhe DJ Olti që u bë pjesë e kësaj këngë dhe e ndryshoi atë rënjësisht, i dha kuptimin e duhur. Rastësisht pjesë e kësaj këngë u bë Didi Nunes, ai e pëlqeu shumë dhe dëshiroj direkt të ishte pjesë e kësaj këngë dhe mua më pëlqeu shumë ideja sepse Didi Nunes është i njohur me hitet e tij në Rumani, edhe në Shqipëri gjithashtu. Dhe momentin që ai u bë pjesë e kësaj këngë, pati një çelje tamam kënga atë që duhet ta kishte realisht. Pjesë e bashkëpunimit, pra pjesë e komponentëve gjithashtu që e kanë bërë këtë këngë është edhe Nik Kamarera, që është një producent po ashtu rumun, gjithashtu menaxheri Didi Nunes dhe mjaft i njohur për tregun ballkanik. Pastaj përsa i përket të video xhura nga Max Production, që në fillim në plan ishte për të bërë diçka që të përfshinte butrintin, antikitetin, që të përfshinte pak motive, nuk e di, nuk mund ta them arabe, indiane, sepse vetë rreth orientalizmit më shumë. Orientalizmit, sepse ishte vetë motivi i këngës i cili që të bënte të mendoje pikërisht ato veshjet pak si belly dancing. Pikërisht të motive. Butrinti, në fakt, gjithmonë më ka pëlqyer, është diçka për të vlerësuar dhe me sa kam parë dhe në videot të mëparshme nuk e kam hasur dhe mendova që t'isha unë e para që të guxoja. Ka skenat të tjera janë xhiruar në Xhirin e Lalsit, është pjesa me koreografin, bashkë me vajzat. Ajo është realizuar në fakt normalisht brenda një dite dhe koreografia është realizuar brenda një dite. Ka qenë periudha shumë e shkurtër sepse në fakt edhe vera po ikte dhe diskutohet që një këngë vere duhet dalë në një moment të duhur që të ketë mundësi dhe të shijohet nga publiku. Pjesë e klipit është edhe Edber Laho, të cilin unë e kisha menduar që kur ishte brenda në shtëpinë e Big Brother, duke qenë se një djalë shumë simpatik edhe esmer përshtatej me një këngë si ajo. Normalisht në fakt u doja të ndalesha pak te bashkëpunimi me Edberin, pasi siç thatë edhe pak më parë ishte në shtëpinë e Big Brother dhe ju e menduat si një figurë përshtatshme për klipin tuaj. Në fakt, si eci bashkëpunimi me të, pasi shohim që keni edhe disa pjesë koreografike, ishte e vështirë të përshtatej ai apo? Dhe koreografia ka qenë rastësishme, nuk ishte menduar që me Edberin do të kishte një pjesë koreografike, gjithçka është improvizuar aty në moment, sepse duket diçka dhe më e bukur, jepte më shumë kuptim fabulës këngës, për këtë arsye ishte edhe Edberi pjesë e klipit për t'i dhënë më shumë kuptim asaj video dhe këngës që është një dedikim absolutisht. Ndërkohë këtë radhë në fakt nuk u shfaqet vetëm si këngëtare, por edhe deri diku si balerinë, pasi ishte edhe pjesa e koreografisë. Sa e vështirë ishte, duke qenë edhe terreni, rëra, nuk e di. Gjithmonë kam pasur pasion kërcimi dhe vazhdoj ta kem. Madje në fillimet e mia më shumë pëlqeja të kërcej se të këndoja, pastaj gradualisht u zbulua dhe talenti si këngëtare. Në fakt, koreografia siç thash është realizuar për brenda një dite, domethënë shumë shpejt, edhe unë e kisha marrë me shumë dëshirë, sepse kam vëre që pjesa e koreografisë e plotson shumë një video, jep shumë kuptim. Gjithashtu edhe ty si artist normalisht kompleton. Duke qenë se është xhiruar në plazh, ka qenë shumë e vështirë të realizoheshin lëvizjet aq të mpreta sa që ishin ose rrotullimet. Rrotullimet ishin të pamundura, shpesh herë trashëgimia. E kisha të pamundur të krijoj një piruet të saktë. Normalisht duke qenë se ishte edhe rër. Por që janë marrë gjëra shumë të mira nga ai kërcim dhe besoj se ishte mbyllja perfekte për atë këngë që i dha dhe kuptim atij motivi që ne kishim zgjedhur. Jam e kënaqur nga impakti që kënga ka dhënë, nga promovimi që i është bërë nga DJ Olti, që është pjesë e këngës.
Kjo ka bërë, domethënë, normalisht ky promovim ka bërë që kënga të bëhet edhe më hit, duke qenë se është dëgjuar në radio, është dëgjuar në klube dhe kjo është ajo për cilën ka nevojë një këngë. Dhe i falenderoj të gjithë për komentet e bukura, fjalët e mira. Janë shumë të rëndësishme dhe normalisht ndihem shumë mirë kur i shoh dhe sidomos edhe kur mi transmetojnë live, duke qenë se është lodhje me vërtet shumë e madhe për të bërë një video, për të bërë një këngë dhe pasion shumë i madh i imi më bën që unë të përkushtoj maksimalisht në të dhe normalisht ajo që unë pres është pikërisht impakti që do të ketë dhe ju falenderoj me zemër. Themi te pjesa një ndër fazat më të rëndësishme, siç ishte edhe fitoria e kompeticionit Top 50. Si u ndjet në momentin kur u tha emri juaj që ju fituat çmimin e parë? Ai ka qenë një moment që kam qenë pa fjalë, në atë moment nuk dija çfarë të mendoja. Thjesht momentalisht nuk e mendova që po thoshte emrin tim, ka qenë ai reagimi që seriozisht po thotë emrin tim. Seriously. Nuk, në fakt kënga është pëlqyer shumë që në javët e para që është transmetuar dhe ka pasur normalisht komente që do të jetë padyshim një këngë fituese pretendente, por prapë është ajo pasiguria që ke në vetvete që më mirë mos ta mendoj të tillë sepse ndoshta mund të shkënjem në fund. Dhe pikërisht kjo është ajo që më ka mbajtur deri në moment fundit atë pasigurinë. Por dija vetëm këto që nata finale ishte shumë decizive. Performanca natës finale ishte shumë decizive dhe unë duhet t'jepja maksimumin tim. Ka qenë një natë ku kam pasur emocione sikur të ishte era parë që dilja në skenë. Nuk i kontrolloja duhet emocionet dhe mbaj mend vetëm që i shtrëngoja duart fort dhe mendoja që duhet këndoja shumë mirë. Publiku më ka dhënë një përkrahje të jashtëzakonshme dhe publiku ka qenë ai që më ka emocionuar edhe më shumë edhe më ka bërë që të transmetoj këngën ashtu siç duhet. Se pasi i shih ata që këndonin bashkë me mua, që lëviznin duart, përkranin, nuk isha ndjer brekosh në atë formë. Më pas prisa vetëm të vinte momenti i vlerësimit final. Më mbaj mend që po hecja dhe rria pak me një fytyrë pasi të ngrysur që qasme unë ja, okay. Të gjithë ndërkohë merja komente nga këngëtarët që mund të jesh edhe ti fituesja dhe thoja ka mundësi mos më thoni më këtë, nuk dua ta dëgjoj më. Ndërkohë që familjarët e mi dhe shoqëria ime kishin një parandien që unë mund të isha fituesja atë natë, por vetëm unë nuk e kisha atë. Kur tha emrin Elhajda, aty nuk dija pastaj se çfarë mendoja më. Dëgjoja fjalë që më thonë Ledioni, më thoshte Samantha ngre kokën lart. Unë thoja nuk ka mundësi, kjo nuk mund të jetë për mua. Do të vi me klip kënga, duke qenë se është një baladë, është pëlqyer. Mendoni se do të ishte mirë që të riktheheshit me një klip ku të jetë balada në fokus, pasi sidoqë të jetë tek balada është pika juaj e fortë. Është në planet e mia, absolutisht një video, sepse e kompleton edhe më shumë këngën. Në fakt, kam edhe idenë se si do të jetë xhirimi i videos, si do të jetë skenari. Por nuk kam vendosur asnjë datë të saktë, nuk kam asnjë gjë konkrete momentalisht. Dëshira është normalisht që të jetë, sepse është shumë e rëndësishme që të jetë, duke qenë se dhe kënga qëndron në treg. Kjo është ajo që e bën një videoklip një këngë, që e mban gjatë gjithë kohën treg, nuk harrohet si këngë. Por nuk besoj se këngë mund të harrohet, ajo vazhdon të pëlqet, dëgjohet dhe kjo është gjëja më e rëndësishme që unë kam dashur. Ndërkohë, natën finale dhe më përpara ju ishit, le të themi, nominuar si një pretendente për çmim, por jo vetëm ju, edhe këngëtarja Alberia Tërgjonaj. E në fakt u diskutua në media kjo pjesa që Samantha versus Alberia, fitoi Samantha, mos ndikoj kjo ndoshta në, nuk e di, në marrëdhënien tuaj, si kanë qenë përpara, si janë tani, nuk e di diçka e tillë. Jo, absolutisht, ne në prova kemi qenë të gjithë kohës bashkë. Edhe mbas të festit, ajo më kanë komplimentuar dhe më ka uruar për fitoren, aq më tepër duke marrë parasysh që unë jam një këngëtare e re dhe ky është absolutisht një support për mua. Edhe ishte shumë i nevojshëm, domethënë më duhej një kulm në karrierën time, sepse gjatë gjithë kësaj kohe videokëngë dhe nuk ishte një premio që ta shihja.
Relatat ishin dhe vazhdojnë të jenë shumë të mira, mua më vjen mirë që pati mirë kuptim në këtë pjesë, absolutisht që të dyja këngët ishin pretendente. Ishin këngë të forta, ndaj dhe unë ndja një lloj pasigurie se çfarë mund të ndodhte në momentin final, sepse realisht edhe mua më pëlqente ajo këngë. Më vjen mirë që nuk ka ndodhur siç ndodh zakonisht më shumë këngëtarë që prishin relatat. Se përket projekteve të reja, padyshim që nuk do ndalini këtu, kam përshtypjen, me çfarë do të vini, këngë, klipe, nuk e di. Fakt edhe kur isha me pushime po mendoja për projektet. Unë pushoj, po edhe mendoj. Mendoj njëkohësisht për projektet e ardhshme. Janë fakt 2 produksione që janë lënë akoma në mes dhe gjatë kësaj kohe normalisht do të vazhdoj nga puna. Kam besim që do të priten mirë. Janë 2 gjëra në fakt komplet të ndryshme nga njëra tjetra. Njëra është në bashkëpunim, tjetra është single. Nuk dua të zbuloj shumë. E di që po prisni të them diçka, po nuk dua të zbuloj shumë. Më mirë surprizë. Keni bashkëpunuar me reper në fakt këto kohë, po me këngëtar ose këngëtare. Do të kemi ndonjë gjë, në një bashkëpunim të parë, nuk e di, duet. Duet tani duhet t'i them projekt. Në fakt planet e mia është të bëj një bashkëpunim me një këngëtar nga Kosova, me një reper nga Kosova. Akoma nuk kam menduar eksaktësisht për kë person, për kë këngëtar. Ndoshta do të jetë emër shumë i njohur, ose ndoshta do të jetë një emër i ri që është shumë i talentuar. Jam në dyshje akoma. Por që është shumë e rëndësishme që të bëj një bashkëpunim me këngëtarën Kosova, përveç se janë të talentuar, për mua është më shumë rëndësi që të filloj të jem pjesë e tregut të Kosovës. Po sa përket jetës tuaje personale, keni diçka për të na rrëfyer? Ende jo, po të kisha. Momentalisht vetëm projektet muzikore. Nuk s'kam gjë tjetër për të ndarë me publikun rreth jetës personale. Unë uroj që të ndodhi diçka, pse jo. Samantha, unë të falenderoj që ishe pjesë e Pink Report edhe këtë radhë, ashtu siç besoj do jesh edhe herë të tjera, dhe që ndave këto minuta kaq të këndshme me ne sot. Faleminderit ty që e këndshme gjithmonë, ishte shumë kënaqësi. Do të jem pjesë gjithmonë e Pink Report. Miqtë të Pink Report, unë ju përshëndes dhe ju ftoj që të ritakojmë sërish të mërkurësje vjen me një tjetër personazh, pa që interesant sa Samantha. Deri atëherë ju them mirupafshim dhe t'ja kaloni sa më mirë.